Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, Loreni Minjanu mori në keq të ditëve të kaluara. Tashmë ka ardhur momenti që të shikoni përpara dhe të prisni mundësitë që do t'ju ofrohen. Megjithatë, duhet të mbani parasysh se për të pasur rezultate të mira nuk mjafton mbështetja e yjeve, por duhet vendosmëria juaj. Demi, duhet të tregoni pak të durueshëm pasi qysh që nga dita e shtunë gjërat do të shkojnë shumë mirë. Do keni shumë dëshirë për të dashuruar dhe për të qëndruar me të tjerët dhe për të buzëqeshur. Kjo fundjavë ju rendit mes një prej shenjave më të favorshme. Binjakët, kjo shtunë do t'ju gjejë nervoz dhe as pak në humor, ndaj do t'ishte mirë që të shmangnit konfliktet dhe problemet, sidomos në punë. Nuk jeni të sigurt për atë që doni. Në dashuri diçka ju shqetëson, ndaj mundohuni të sqaroheni, por duke shmangur konfliktet. Gaforia, keni nevojë për qetësi, por duket se ankthi dhe tensioni nuk ju lënë të qetë, sidomos sa i takon çështjeve ekonomike. Duhet të tregoni më shumë kujdes për ndjenjat, të cilat po i lini pasdore për shkak të problemeve të jashtme. Luani, kjo është unë do t'ju gjejtë të mbushur me energji pozitive, sidomos lidhur me punën dhe karjerën, do të shihni rezultate të mira, si fryti për kushtimit tuaj, vetëm në dashuri do të ketë diçka që nuk shkon. Duhet të bëni qartësi dhe nëse tregoni kujdesin e dur, do ja dilni më së miri. Virgjëresha, keni nevojë të jeni të qetë, pasi në të kundërt nervozizmi shoqëruar me problemet fizike mund t'ju hap probleme. Mundohuni që të shkarkoni stresin dhe të gjeni momente paqeje, duke u larguar nga njerëzit negativ. Gjërat do të zgjidhen gradualisht. Peshorja, në dashuri do të keni disa dyshime, ndoshta drueni se njeriu i zemrës nuk ka ndjenja shumë të sinqerta ndaj jush, ose sepse nuk ju përgjigjet në të njëjtën mënyrë. Keni nevojë për qartësi dhe për të parë se si janë gjërat. Situatat mund të zgjidhen vetvetiu, ndaj mos i sforconi gjërat. Akrepi, parashikohet një ditë mjaft pozitive gjatë të cilës do të ndjeni të relaksuar dhe larg stresit dhe konflikteve të ditëve të kaluara. Do të jeni të mbushur me energji dhe ky rekuperim do të ndikojë pozitivisht në trupin tuaj. Përfitoni nga kjo periudhë favorshme për të vepruar. Shigjetari, do të jetë një ditë mjaft pozitive ku gjërat që dukeshin se nuk ecnin do të marrin drejtim mjaft interesant. Do të përjetoni emocione të bukura, ndaj lereni veten të lirë për të shijuar çdo moment. Britjapi, do të jeni disi të tensionuar sidomos në dashuri, nëse raporti në çift është në kriz, mund të analizoni situatën më shumë kujdes në mënyrë që të shmangni polemikat, bëni qartësi me veten tuaj, merrni vendimin që ju përshtatet, pa u bërë pishman. Kjo, pasi situata të ri që mos lësho, ju ka lodhur. Ujori, ndikimi trazit i Uranit nuk do të jetë shumë pozitiv, ndonse shenja juaj është revolucionare. Të gjitha të rejat që do të vinë do t'ju turbullojnë. Mendoni që të merrni më të mirën në çdo gjë, pasi do të ketë shumë gjëra pozitive. Do të hasni edhe probleme ekonomike, të cilat kërkojnë zgjidhje. Duhet të jeni të matur edhe me shpenzimet. Peshqit, dita nuk do të jetë në ritmin e duhur, por përmirësimi do të nisë qysh nga entja, ndaj mos u shqetësoni shumë, mundohuni vetëm që të pushoni pak më shumë, parashikojnë zhvillime dhe projekte të reja të cilat premtojnë rezultate të favorshme, mos i braktisni ëndrat, pasi shumë shpejt mund të ktheheni në realitet. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompani audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve me madhe në rajon.